Good morning. My name is Daniel Serwer. I'm Vice President for Centers of Innovation here at the U.S. Institute of Peace, and it's a particular pleasure to welcome you this morning to this session on Building Kosovo's Euro-Atlantic Future, the Opportunities and Challenges Ahead. It's a particular pleasure because Hashim Thaçi is a well-known figure here at the Institute. I won't go into all the many contacts we've had with him over the years. I think he and I first met in 1999 at Lansdowne. That was famously an all-Albanian meeting after the war at Lansdowne that issued a declaration of significant importance, and then a year later a meeting between Serbs and Albanians at Ehrlichhaus that likewise Hashim attended and was a serious and important contributor to. And it's just an enormous pleasure to see him now as the Prime Minister of what I still call newly independent Kosovo, even if it's a couple of years now. He faces indeed enormous challenges ahead, and we want to hear from him first. He has a prepared text which will be delivered in Albanian and translated, and then he's agreed to take questions afterwards. One of the many contacts we've had over the years was actually when he came here sort of in secret to study English. And we met over dinner. I think he found it painful, but it was very enjoyable for me. And his English is, in fact, very good. And one day we'll convince him, even as Prime Minister, to address us in English. Let me remind you to turn off or at least silence your cell phones. And without further ado, let me introduce Prime Minister Hashim Thaçi. Thank you very much, dear Daniel. Thank you very much to everybody for being here today. Sorry, let me to continue in my language. Tëndëruar pjesëmarrës, zonja dhe zotrinj. Dear participants, ladies and gentlemen. Po filloj këtë prezentim timin duke falendëruar fillimisht Institutin Amerikan për Paqë dhe Zotin Daniel Server për mundësinë që më dhanë për të prezantuar pikpamjet e mia për Kosovën në regionin dhe të ardhmen euroatlantike. I will start my presentation by initially thanking the United States Institute of Peace and particularly Mr. Daniel Server for the opportunity given to me to address the esteemed audience regarding the future of Kosovo and the other Western Balkan countries. Para se që tash ndihem shumë mirë që sot do të kemi mundësi të bashkëbisedojmë me ju, me shumicën për të cilëve dhe keni përcjellur gjithë këto zhvillime dhe keni kontribuar në ato zhvillime për Kosovën dhe rajonin. I would like, it's an honor for me to use this opportunity to discuss jointly with you. Most of you have been following the events in the region and in Kosovo and have been contributing to those. Jarmja e shtetit Kosovës dhe shtetet tjera të Ballkanit perëndimor është e sigurt në NATO dhe Bashkim Evropian. The future of Kosovo and other Western Balkan countries is secure and will be in NATO and the European Union. Kjo aspirat nuk është vetëm dëshirë, por domosdoshmëri për paqë dhe stabilitet afatgjatë. This aspiration is not only a desire, but a necessity for long-term peace and stability. Kalua 11 vitet e lirisë e Kosovës dhe më tepër se 2 vite si shtet i pavarur dhe sovran. Sot Kosova është e konsoliduar si shtet. 11 years have passed in freedom and more than 2 years of Kosovo as an independent and sovereign state, and Kosovo today is consolidated as a state. Deri me tani, Republika Kosovës është njohur nga gjerdhët e nën shtete dhe është antare e Bankës Botërore, Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe shumë shpejt presim që të jetë edhe pjesë e Bankës për Zhvillim dhe Rindërtim Evropian.
Until now, Kosovo has been recognized by 69 states around the world, is a member of the International Monetary Fund, the World Bank, and we expect soon to gain membership in the European Bank for Reconstruction and Development. Por, për fat keq, ende ka vende të cilat sillen thua se Kosova nuk ekziston si shtet. But unfortunately, there are still countries that behave like Kosovo, as if Kosovo doesn't exist as a state. Por mesazhi im edhe sot nga Washingtoni është i qartë. Kosova është shtet i pavarur, sovran, demokratik, ka ekzistuar dje, ekziston sot dhe do të ekzistojë për gjithmonë. But my message today from Washington is clear again. Kosovo exists. It's a sovereign, independent, democratic state. It existed yesterday, today, tomorrow, and forever. America dhe popull amerikan janë krenar për vlerat që përfaqësojnë. United States and the American people are proud of the values that they represent. Edhe qytetarët e Kosovës janë krenar për trashëgiminë dhe shumë etnicitetin ton, krenar me historinë dhe plot shpresë për të ardhmen. Similarly, Kosovo citizens are also proud. Proud of our heritage and our multi-ethnicity, proud of our history and full of hope for the future. Shteti Kosovës do të jetë modeli tolerancës dhe shumë etnicitetit për të gjithë Evropën. The state of Kosovo will be an example of tolerance and multi-ethnic as a multi-ethnic society for all of Europe. Gjatë këtyre dy viteve të Kosovës si shteti pavarur dhe sovran, Kosova ka arritur progres të konsiderueshëm në shumë fusha, duke marrë mundësitë e kufizuara të cilat i kemi pasur dhe sfidat e jashtëzakonshme të cilat jemi ballafaquar. In the course of these couple of years that Kosovo has been an independent and sovereign state, we've made considerable progress in many areas, having in mind the limited opportunities and also the challenges that we have faced. Në aspektin ekonomik, Kosova ka trashëguar një ekonomi të dobët si rrjedhoi menaxhimin nga sistemi i kaluar dhe dëmet shkaktuara gjatë luftës së fundit. In the sphere of economy, Kosovo has inherited a weak economy as a result of management of the past system and damages caused during the war. Por pavarësisht nga kjo, kemi arritur që të ruajmë trendin pozitiv të rritjes ekonomike pavarësisht krizës së rëndë globale. Nevertheless, in recent years, we have managed to maintain the positive economic growth despite the serious global crisis. Ne po ulim pjesëmarrjen e politikës, por së gjithashtu qeverisë në ekonomi për të stimuluar sektorin privat, gjë që kjo ka munguar në 10 vitet e fundit. We are reducing the government's participation in the economy to stimulate the private sector, something that has been lacking in the last 10 years. Sa po kemi filluar me ndërtimin e autostradës, një projekt ky jashtëzakonisht madhur nga kufiri i Shqipërisë në drejtim të Serbisë, një projekt mbi 700 milionë euro. We have just started with the building of the first major motorway in Kosovo, a major project that connects from the border with Albania to the border of Serbia. It's a project of more than $700 million. Besoj se Serbia do të vazhdojë në projektin e hapësirën e vet. And we hope that Serbia will continue this project in its own territory. Sapo kemi përmbyllur në një sukses të jashtëzakonisht të madh koncesionimin e raportit ndërkombëtar të Prishtinës. We have just concluded with a huge success the concessioning process of the Pristina International Airport. Një proces të përshëndetur nga gjithë mekanizmat e ndërkombëtar në Prishtinë. A process that was greeted and saluted by all the international mechanisms in Pristina. Por duke qenë të vetëdijshëm se pa energji nuk kemi as ekonomi as biznes. But being conscious that we cannot have economy or business without having a proper energy supply. Although all the countries in the region deal with energy crisis. Shpejti po fillojmë ndërtimin e termocentralit kosovare me një kapacitet prej 600 megawatt plus. We will start soon commence with the building of a new power plant, the new Kosovo power plant, with a capacity of 600 megawatts plus. Gjithashtu në sektorin e hidroenergjetikës jemi duke kaluar mirë. Also in the hydro energy sector we are doing a good job. Gjitha këtu sa përket hidrocentralit të Zhurit një kapacitet për 300 megawattësh. We have a project for the hydropower plant of Zhur with a capacity of 300 megawatts. Që është një pikë në me 3 vende që do të mund të ketë një potencial edhe për Kosovën, edhe për Shqipërinë edhe Maqedoninë. It's an important regional project because it lies in a place very close to Albania and Macedonia too. Por në të njëjtën kohë jemi duke vazhduar me privatizimin e
Petekas. But also at the same time, we are continuing with the privatization of our post and telecom services. Și gjithashtu kam besim plot se do të kemi sukses plot në një proces jashtëzakonisht transparent. For which I'm pretty sure we will have a complete success with a fully transparent process. Gjithë ky proces edhe në energji duke shkuar paralelisht me distribuimin e kekut, privatizimin. Speaking about energy, the it's going on in parallel. We have another project of the privatization of the distribution of energy of the Kosovo Energy Corporation. Ndjem tepër mirë që është krijuar një ambient i favorshëm, korrekt dhe jashtëzakonisht afirmativ për investimet e huaja në Republikën e Kosovës. And I feel very good that a favorable, correct and transparent environment for the business, for international business in Kosovo has been created. Kanë ardhur konsorciumet më të fuqishme botërore, siç është Beftel, Enka, pastaj edhe në aeroportin e Prishtinës, dhe tash ka një interesim të jashtëzakonshëm për participim në privatizimin e ndërmarrjeve publike në Republikën e Kosovës, edhe nga SBA-t, edhe nga Evropa Perëndimore, nga India, edhe nga Kina, nga. We have some very powerful international consortia in Kosovo taking part in Kosovo's economy, including the American Turkish consortium Beftel and Enka, another French Turkish consortium for the international airport, and a lot of interest for other projects, including energy, including big major corporations from United States, Western Europe, India, China, and other countries. Prandaj edhe sot ftoj gjithë investitorët amerikanë të interesuar që të vinë të investojnë në Republikën e Kosovës. Kosova është shteti i ri, por mundësi e madhe. Therefore, I keep on and even today call upon all American investors to come to Kosovo, because Kosovo is a new state, but it's a great opportunity. Vetëm në projektin e autostradës nga kufiri i Shqipërisë me Serbinë jemi duke hapur rreth 4000 vende të reja të punës. Only with the project of construction of this motorway connecting Kosovo with Albania and Serbia, we are ensuring the opening of approximately 4000 new jobs. Kështu që unë besoj që projekti të reja do të mundësojë, do të krijojë hapësirë të reja për krijimin e vendeve të reja të punës, sot nevojshme dhe domosdoshme për qytetarët e Kosovës. Therefore, I believe also the other project that I mentioned will create a new space for opening new jobs that are very important and necessary for Kosovo. Zonja dhe zotrinj. Ladies and gentlemen. Një ndër fushat më sfiduese edhe për Republikën e Kosovës, por edhe për rajonin është sundimi i ligjit. One of the most challenging areas for Kosovo, but also for the whole region, remains the rule of law. Jo vetëm për faktin se në pjesën veriore të Republikës së Kosovës ende veprojnë strukturat ilegale të sigurisë që financohen dhe mbështeten nga Serbia, por edhe për shkak të rezultatit jo aq aktiv në luftë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në atë pjesë të Republikës së Kosovës. This is not only due to the fact that in a northern part of Kosovo, illegal security structures which are being financed by Serbia are still operating, but also due to the fact that results in the fight against organized crime and corruption are not satisfactory. Për të kaluar këtë situatë, qeveria ime, institucionet e Kosovës, nuk i bashkunguar ngushtë me ULEX-in dhe mekanizma të tjerë ndërkombëtar. In order to overcome this situation, my government and other Kosovo institutions are working closely with the ULEX mission and other international mechanisms in Kosovo in order to improve the rule of law. We are very conscientious that without rule of law in that part of Kosovo, we cannot create a democratic order. Nuk mund të organizojmë zgjedhje të lira në tri komuna që kanë mbetur nga propozimi i presidentit Ahtisaari. Nuk mund të kemi investime ekonomike. We cannot have proper elections in those three municipalities in the north, which are as foreseen with the Ahtisaari proposals, and we cannot have proper economic development in that area. Ne respektivisht, institucionet e Republikës së Kosovës do të vazhdojmë të jemi në botë të luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar e dukurive tjera negative. We, the institutions of Kosovo, will continue to be at the forefront of the fight against corruption, organized crime and other negative phenomena. E të nderuar, të pranishëm, kjo betejë në luftë kundër korrupsionit po jep rezultatet e para pas 11 vitesh dhe kjo betejë do të zgjerohet edhe në veri të Mitrovicës shumë shpejt. And dear honorable guests, this battle is given its first initial results after 11 years, and this fight will extend to the north of Kosovo very soon. Sepse në 10 vitet e kaluara,
është heshur në emër të stabilitetit duke të liruar dukuri negative. Because in the last 10 years this was silenced in the name of stability. E unë them sot se dhe ky është vizioni im se pa fituar betejën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar nuk mund të ketë as stabilitet dhe këtë betejë do ta fitojmë. But I say today that without winning the war against corruption and organized crime we can have no stability and we will win this war. Kjo betejë nuk është e lehtë. It is not an easy battle. Por I kam garantuar qytetarët e vendit tim se do të jem I pa kompromis dhe këtë siguri sot e prezentoj edhe tek miqtë tanë në Washington. This is not an easy battle, as I said, but I have assured my fellow citizens that I will not be compromising. And I can also assure you today in Washington, all of our friends, that we will be successful. Jam konfident se do të kemi sukses. I'm very confident that we will have success. Sepse ndërtimi I shtetit funksional dhe ligjor është alternativa e vetme që garanton ndërtim të rendit demokratik. Because building a functional state with rule of law is the only alternative that guarantees a democratic order. Për këtë qëllim kemi filluar reformat rrënjësore në sistemin e drejtësisë. For this purpose we have started a thorough reform of in the judicial system. Gjithë legjislacioni që po nxjerrë nga Parlamenti I Kosovës është I standardeve perëndimore. Tani është koha për të implementuar. Ka edhe kosto financiare, por kemi filluar. Most of the pieces of legislation adopted by the Assembly are of highest European standards. Of course, this also includes implementing cost, but we are determined to do it. Këto reforma do të sjellin për Kosovë një sistem gjyqësor të pavarur, efektiv dhe jo të ndikuar politikisht. These reforms will enable the creation of a modern, effective and independent judicial system. Drejtësia është në dispozicion dhe në mënyrë të barabartë për të gjithë. Në gjithë territorin Republikës së Kosovës. Justice is at the disposal and equally available to all citizens throughout the territory of Kosovo. Zonja dhe zotrinj. Ladies and gentlemen. Dua të përsëris se Kosova është shtet multietnik. Dim shumë mirë që gjitha drejtat me afirmative për minoritaret janë të garantuara me kushtetutën e Republikës së Kosovës. I want to reiterate that Kosovo is a multi-ethnic state and I feel proud that our constitutional laws affirm the rights, affirmative rights of all communities living in Kosovo. Kove të fundit kemi iniciuar edhe ndryshimin përmes aspektit të ndryshimit ligjore, kuptimin edhe të integrimit të komunitetit malazez. Lately, we have initiated amendments of pieces of legislation for the integration of a new Montenegrin minority in Kosovo. Community. Me kënaqësi të nderuar të pranishëm konstatoj se Republika e Kosovës ka implementuar rreth 90% të dokumentit të presidentit Ahtisaari. I am pleased to say that over 90% of the provisions from the comprehensive plan of President Ahtisaari has now been fulfilled. Decentralizimi ka pasur sukses. Decentralization has been a successful. Kemi organizuar zgjedhje të lira për të parë në Kosovën e pavarur në vitin e kaluar dhe në këtë vit. We have organized free local elections and for the first time in independent Kosovo last year and even this year. Besoj se gjithë bota është befasuar me suksesin e jashtëzakonshëm që kemi pasur në këtë zgjedhje, me pjesëmarrjen e serbëve në këtë zgjedhje. And I know that the whole world was surprised with the success that we had with these elections, especially with the participation of the Serb community. Tani me në shumicën e komunave serbët në ku janë shumicë ullheqin komunat e tyre. Now in those municipalities where the Serbian community is a majority, they run their own affairs. Janë zgjedhjet e para në Kosovën e pavarur. Ishin zgjedhjet e parë të lira në Kosovën e pavarur. These were the first elections in an independent Kosovo. Por kishim pjesëmarrjen më masive të serbëve në këto zgjedhje. But we had the biggest turnout of Serb community in these elections. Dhe kjo është suksesi I ri I shtetit të ri të Kosovës. And this is a new success for the new state of Kosovo. Vetë qytetarët u distancuan nga strukturat ekstremiste radikale dhe paralele serbe. Because the citizens, the Serb citizens themselves have distanced themselves with their vote from the illegal parallel extremist structures.
Kosovës. Sot unë si kryeministri i Kosovës, si qeveria e Kosovës, bashkëpunoj ngushtë me gjitha këto autoritete komunale dhe kam dhënë mjetet veçanta për të filluar në aspektin infrastrukturor, pra je fillimin e ndërtimit të jetës së re. Today, myself as a prime minister and the institutions of Kosovo are cooperating closely with these newly elected local leaders and we have put funds aside, special funds aside for building up the infrastructure needed in these new municipalities. Sepse kemi filluar ndërtimin e rrugëve të reja, shkollave, ambulantave. Because we've started the building of new roads, new schools, new health facilities. Ndërsa dua të përmend vetëm një shembull më të ri të organizimit e zgjedhjeve të lira në komunën e Parteshit që përfundua në javën e kaluar ku vetëm në këtë komunë ka qenë pjesëmarrja mbi 60% e sërbëve në zgjedhje. Kjo është rekord për gjithë Kosovën. And I would like to mention only one case of election in a newly created municipality of Partesh, which concluded last two days ago. And in Partesh, there was an extremely high turnout of the voters, up to more than 60%. Në pesë komuna të reja me shumicë serbe, cilat janë parashikuar themeluar sipas planit gjithëpërfshirës për statusin e Kosovës, tashmë kemi krijuar 4 prej tyre. Out of the 5 new Serbian majority municipalities as foreseen by comprehensive status settlement, 4 of them have already been established and are functional. Ne vazhdojmë për të krijuar komunë 5 në komunën Mitrovicës Veriore, për këtë qëllim kemi formuar edhe grupin komunal. We're now working to continue the establishment of the 5th municipality of the Mitrovica North and we've established the municipal preparation team for this purpose. Ditë më parë, në mënyrë të koordinuar me ICO-n, Republika e Kosovës ka hapur zyrën në zyrën e vetë në veritë Mitrovicës, zyrë kjo e cila për shërben gjithë qytetarëve të saj. Recently, in coordination with the ICO, International Civilian Office, and other international structures, the Republic of Kosovo has opened an office, in a governmental office in the north of Kosovo, meant to serve all the needs of all citizens living in that area. Për fat të keq, në këtë pjesë të Republikës së Kosovës ende vazhdon pengimi serbe për të participuar në jetën demokratike të Republikës së Kosovës. Ky pengim friksim bëhet nga Beogradi. Unfortunately, in this part of Kosovo, Serbs are still being denied the full integration into Kosovo society and political and daily life, and they are being obstructed in this integration by Belgrade themselves. Si që dhe dini, në Republikën e Kosovës është e njohur drejta e dy shtetësisë. As you know, the Republic of Kosovo legally recognizes the right to double citizenship. Por, përkundër këtij fakti, është shumë inkurajuese se deri më së diku rreth 20,000 qytetarë të komunitetit serbian pajisur me karta të identitetit të Republikës së Kosovës. However, it is encouraging that so far about 20,000 of our Serbian citizens, the Kosovo Serbs, have obtained their Republic of Kosovo documentation. Edhe pasaporta gjithashtu. Passports, ID cards, and so forth. Kjo është një dëshmi se serbët, qytetarë të Republikës së Kosovës, me dëshirë po integrohen dhe po i njohin institucionet e Republikës së Kosovës. This is another strong argument that the Kosovo Serbs are willingly being integrated and recognizing Kosovo institutions. Të nderuar pjesëmarrës, Republika e Kosovës është duke ndërtuar fëqinësi të mirë me gjitha vendet e rajonit. Dear participants, Republic of Kosovo is building good neighborly relations with all neighboring countries. Me qëllim të stabilitetit rajonal, bashkëpunimit rajonal dhe perspektivës euroatlantike. With the will of regional stability, regional cooperation and euroatlantic perspective. Raportet me Maqedoninë janë të shkëlqyeshme, kemi përmbyllur me sukses edhe çështjen e demarkacionit. Our relations with Macedonia are excellent. We have concluded the border demarcation process with them recently. Therefore, our interstate relations are excellent. Me Shqipërinë gjithashtu janë raportet ekselente, sapo kam vizituar edhe Tiranën. Of course, with Albania we have excellent relationship. I was just recently in an official visit there. Ndërsa gjithashtu me Malin e Zi kemi ndërtuar raporte të shkëlqyeshme. And also with Montenegro we have built an excellent relationship. Sa po kam përmbyllur edhe një takim me kryeministin Gjukanovic në Maltezi, që kemi diskutuar për bashkëpunimin edhe rajonal, por edhe shqinësor ndërshtetëror mes Malit të Zi dhe Republikës së Kosovës. A few days ago I had a meeting with Prime Minister Gjukanovic in Montenegro where we discussed about regional cooperation and also bilateral issues between Montenegro and Kosovo. Besoj se çështja e vijës kufitare do të përmbyllet shpejt sipas parametrave
të kufireve administrativ të kushtetute se vitit 1974. Erzotimi për bashket edhe imi edhe kryeministri Djukanović. I believe that also the border demarcation between Kosovo and Montenegro will soon be finalized based on the administrative border line of the constitution of 1974 of former Yugoslavia, and this is the joint commitment of myself and Prime Minister Djukanović. Por një nga fqenjet tanë Serbia nuk e nje dhe nuk e pranon realitetin në Kosovë. But one of our neighbors, Serbia, doesn't recognize the reality on the ground in Kosovo. Por çështë më e keq që Serbia punon për të minuar suksesin e Kosovës, por jo vetëm të Kosovës. But what's even worse, Serbia continues to work against to damage the success of Kosovo. Jo vetëm të Kosovës, por edhe në rajon, por përsëri edhe këto përpjekje do të dështojnë. Not only the success of Kosovo, but also our regional, joint regional successes, but I can say that these endeavors of Serbia will fail. Përkundër kësaj të ndëruar të pranishëm, si që dini, Kosova shumë shpejt do të përballet me opinionin gjykatës ndërkombëtare për statusin e saj. Regardless of this, as you know, Kosovo is expected soon to face the advisory opinion of the International Court of Justice. Në Kosovë jemi duke e pritur me padurim këtë opinion. We are eagerly waiting for this opinion in Kosovo. Tashme është bërë publike se kjo opinion do të prezentohet me datën 22 korrik 2010. We now know that this opinion will be made public on July 22nd. Me siguri gjykatës të ndëruar tani më duke punuar në versionin e tyre të fundit. I believe that the honorable judges are now already working on the final words of their version. Kosova do të respektoj opinionin e gjykatës ndërkombëtare. Kosovo will respect the advisory opinion of the International Court of Justice. Sepse besojmë për të ardhmen. Because we believe in the future. Jam shumë optimist se opinioni i gjykatës ndërkombëtare do të jetë në përputhshmëri me realitetin e Kosovës. I am very optimistic that the ICJ opinion will be in compliance with the reality in Kosovo. Dhe nuk do të jetë drejtuar kundër askujt. And it will not be directed against anyone. Mirë, po çfarë do të jetë vendimi i gjykatës, pavarësia e Kosovës mbetet e pakthyeshme dhe liria e popullit tim e përhershme. But regardless of the opinion of the ICJ, the independence of Kosovo remains irreversible and the freedom of my people remains eternal. Me gjithë këtë partnerët tanë, ndërkombëtar, Washington dhe Bashkimi Evropian. However, our partners in the European Union and here in Washington. Dhe ne gjithashtu. And us also. Ne mendojmë se opinioni gjykatës ndërkombëtare do të hapë një momentum të ri, të cilin edhe Prishtina, edhe Beogradi, edhe krejt rajoni duhet ta shfrytëzojnë. We all think that the ICJ opinion may bring a new momentum which should be used by Pristina, Belgrade and the whole region. Ne kemi diskutuar çështje teknike me gjitha vendet e rajonit, edhe me Maqedoninë, edhe me Shqipërinë, edhe me Malin e Zi, dhe duam të përmbyllim këtë çështje edhe me Serbinë. We have discussed technical issues and affairs with all our neighboring countries including Macedonia, Albania and Montenegro, and we are willing to do the same with Serbia. Mirë, po duhet bëhet të qartë se institucionet e Republikës së Kosovës kur nuk do të ulen për të diskutuar për statusin apo integritetin territorial të saj, sepse integriteti territorial është i njohur dhe i paprekshëm. But however, I would like to clarify that the institutions of the Republic of Kosovo will never sit down in negotiations with anyone regarding the independence or the territorial integrity of Kosovo, because independence is irreversible and our integrity is inalienable. Qeveria e Republikës së Kosovës është plotësisht e vetëdijshme që bashkëpunimi rajonal, marrëdhëniet e mira fqinësore dhe dialogu janë çështje kyçe për stabilitet, zhvillim ekonomik dhe kusht për integrim në Bashkimin Evropian dhe në NATO. The government of the Republic of Kosovo is fully aware that regional cooperation, good neighborly relations and dialogue are key issues for the stability and economic development and a precondition for EU and NATO accession. Kosova është e përcaktuar për politikën e fqinësisë së mirë dhe bashkëpunimin rajonal, por edhe integrimin e territorial. Kosovo is determined in its policy of good neighborly relations and for regional and western integration. Raportet e mira fqinësore mund të arrihen, mund të krijohen në bazat të marrëdhënieve të hequra nga politika bashkëpunimit të drejtë dhe partneritetit reciprok. Good neighborly relations can only be established on the basis of relationships that are guided by the policies of cooperation and mutual relationship. Nderuari Daniel, nderuar të pranishëm, të respektuar. Dear Daniel and distinguished participants,
Milioane te profităm gara asti që nga ky institut prestigios të shpalosi për të parë një kurnis të shkurtë të çështjeve që mund, por që nuk mund të diskutohen në rast të fillimit të dialogut të çështjeve teknike me Serbinë. Let me take this opportunity at this prestigious institute to unveil for the first time a short framework of issues that could and could not be discussed in case of the initiation of a dialogue on technical issues with Serbia. Unë mendoj se në frymën e marrëdhënieve të krijuara me vende të tjera të rajonit duhet të përcjellim edhe marrëdhëniet mes Republikës së Kosovës dhe Serbisë. I am of the opinion that the spirit of the relations established with other countries in the region should follow the relations between Kosovo and Serbia too. Sfera çështje teknike që mund të diskutohen është shumë e gjerë, ndërsa dialogu për zgjidhjen e tyre do të jetë i vazhdueshëm. The scope of the technical issues that could be discussed is very wide, whereas the dialogue to solve these issues should be continuous. Duhet të vazhdojmë të bisedojmë për gjetjen e personave të zhdukur. Dialogu aktual duhet të avancohet në shenjën rezultateve konkrete. We should continue talking about the fate of the missing persons, and the actual dialogue should be advanced in reaching more concrete results. Pastaj kthimin e refugjatëve në prona dhe shtëpitë e tyre. We should also discuss about the return of the refugees in their homes and properties. Kthimin e dokumentacionit nga Serbia. Also the return of the documentation from Serbia. Çështjen e kthimit të fondit pensional për qytetarët të Republikës së Kosovës. Issue for returning the pension fund for the citizens of Kosovo that was in Serbia. Pastaj dialogu për bashkëpunimin rajonal. Then the dialogue for the regional cooperation. Si eliminimi pengesën e lidhe me pjesëmarrjen në mekanizmat dhe iniciativat rajonale. Example to eliminate the barriers related to participation in regional initiatives and mechanisms. Te kalimin e pengesa për levizin e lirë të qytetarëve tanë në për Serbia dhe nasjetës, njohja pasaportave, tabelave dhe të veturave. Overcoming obstacles to free movement of our citizens in Serbia and vice versa, for example, the recognition of passports, vehicle plates, etc. Vendosin e demarkacionit të kufirit. Finalizing the border demarcation. Pastaj për qështin në ujtë energjisë, seftës. Discussing issues regarding to waters, energy and SEFTA agreement. Por në të njëjtën kohë edhe për standarde që ndërlidhen me integrimet në strukturat euroatlantike. But also to discuss about the standards that are interlinked with our integration process in euroatlantic structures. Që krijojnë një ambient të sigurt për zhvillim ekonomik të cilat përfshin bashkëpunimin dhe si me vende të tjera të rajonit. That may create a safe environment for the economic development and that includes the whole region. Policy, drejtësi, dogana, transport, energji, ambient, arsim e tjera. And these, the areas I'm talking about are police, justice, customs, transport, environment, etc. Shumica këtyre çështjeve të natyrës humane dhe nuk ka asnjë lloj arsye që të prolongohen me tutje. Most of these issues are humanitarian in nature and there is no reason to further prolong the settlement of these issues. Por në asnjë rrethana përmenda nuk do të nuk do të ketë dialog për status politik. But under any no circumstances will there be a dialogue for the political status. Integritet territorial. For the territorial integrity. Kosova ka shpallur pavarësinë në pajtim me vullnetin e popullit të Kosovës. Kosovo declared its independence in accordance with the will of the people of Kosovo. Ndërsa integriteti territorial Republika Kosovës është shteti pavarës, sovran, demokratik, unik dhe pandashëm edhe me kushtetut. And also Kosovo is an independent, sovereign, unique and undivisible country also with its constitution. Çështjet që janë në kundërshtim me propozimin gjithëpërfshirës për statusin dhe kushtetutës së Republikës së Kosovës gjithashtu janë të padiskutueshme. Also the issues that are inconsistent with the comprehensive proposal for the status and the constitution of the Republic of Kosovo are also not on the negotiation table. Zonja e zotrim. Ladies and gentlemen. Procesi shtetëndërtimit të Kosovës përkundër sfidave të shumta është një proces shumë i suksesshëm. The state building process in Kosovo, despite numerous challenges, is a very successful process. Për vetëm 2 vitet e funksionimit si shtet, for only 2 years of functioning as a state, ne kemi arritur të themelojmë dhe funksionin të gjitha institucionet e shtetit tonë dhe zbatojmë në praktik dispozitat e propozimit gjithëpërfshirës të presidentit Ahtisaari. For this time we have managed to establish and operationalize all of our state institutions and implement in practice the provisions of President Ahtisaari's proposals. 2 vite pas bes së shtetit tonë ne përfitojmë shumë vetbesim për të fituar aftësi dhe menaxhuar punën tonë.
2 years after establishing our state, we're gaining more confidence and have gained the skills to manage our affairs. Për yllës së pavarësisë së mbikëqyrur, siç parashihet në planin aktisari, po vije fundi dhe sfida jon për të ardhmen është integrimi në NATO dhe Bashkim Evropian. Pra, procesi pavarësisë së mbikëqyrur po përmbyllet me sukses. I believe that the supervised independence period as stipulated in the aktisari plan is coming to an end and our challenges in the future will be to move forward with our Euro-Atlantic aspirations. So the supervised independence is being concluded successfully. Konsiderojmë se Kosova si shtet demokratik, multietnik, është sukses si investimi i madh edhe i bashkisë ndërkombëtare në veçanti shtetet bashkuara të Amerikës dhe bashkimit evropian. And we consider that Kosovo as a democratic and multi-ethnic state is a success of huge investments by the international community of the European Union and United States in particular. Thank you very much, Daniela, again. Thank you. Thank you very much. Thank you very much for your attention. Thank you, Mr. Prime Minister. I'm going to ask a first question, but we're going to have lots of time for other questions. There are microphones on either side of the room. I have to ask you to line up at the microphones. We do need to use them for the questions. I'll take the privilege of a first question and ask, in 2 days' time, there'll be an opinion. What happens next? The General Assembly has to say something about this opinion. How do you see the diplomatic game? How do you see the diplomatic game evolving in the next week or so? In the General Assembly and elsewhere. Unë nuk dëshiroj ta parajgjykoj opinionin e gjykatës ndërkombëtare si do të shpallet pas do të thot pas 2 ditësh. I would not like to prejudge the opinion of the ICJ, which will be public in 2 days. Megjithatë, ne kemi besim të plotë se opinioni i gjykatës ndërkombëtare do të jetë në përputhshmëri të plotë me vullnetin e qytetarëve të Kosovës dhe vendimet legjitime të institucioneve të Republikës së Kosovës për shtet pavarur dhe sovran. But nevertheless, we expect that the opinion of the ICJ will be in full compliance with the will of the citizens of Kosovo and the legitimate decisions of the institutions of Kosovo for an independent and sovereign state. Unë presë se pas prezentimit të opinionit të gjykatës ndërkombëtare për Kosovën të hapet një fazë e re e suksesit. I expect that after the opinion of the ICJ there will be a new phase for the success of Kosovo. Aja konsolidimi dhe forcimi të shtetit Kosovës. And that will be the phase for the consolidation and empowerment of the state of Kosovo. E thellimit të fqinjësisë së mirë me gjitha vendet rajonit. Of deepening the good neighborly relations with all the countries in the region. I vazhdimit të njohjeve të reja për Republikën e Kosovës. Of the continual new recognitions for the Republic of Kosovo. Presi opinioni gjykatës ndërkombëtare të bëj unifikimin në qendrim të vendeve, të gjitha vendet bashkimit evropian për Republikën e Kosovës. I also expect the unification in their stance of all European Union countries with regard to Kosovo. Dhe presi të hapet perspektiva e sigurt e integrimit të Republikës e Kosovës. Do të në procese sipër, edhe në NATO, edhe në bashkim evropian, por edhe në organizatën e kombëve të bashkuara. And I expect that the full perspective of Kosovo's integration into the European Union, NATO and the United Nations Organization will be opened after this. Natyrisht pres se vazhdohet apo të fillojnë edhe takimet se diskutuari për çështje praktike me shtetin e Serbisë. And of course, I also expect. And of course, I also expect that a new chapter, new opening, maybe between Kosovo and Serbia to discuss issues of practical nature and technical in nature. And Kosovo has shown the willingness to do so. Kosovo është e përgatitur të përballet me sfidat pas opinionit të gjendës. Kosovo is ready to face the challenges after the opinion of the International Court of Justice. E di që do të vinë ide interesante edhe nga Beogradi. I know that por edhe të rrezikshme. Interesting but also dangerous ideas will come from Belgrade.
Jo vetëm për Kosovën, por për gjithë rajonin. Not only for Kosovo, but for the region in general. Por për politikat e paqes dhe stabilitetit, të Bashkimit Evropian dhe të Washingtonit, and për also rajonin. For the policies of peace and stability of EU and United States for the region. Por do të jenë të dështuara. But these policies will be failing. Kosova do të jetë përgatitur të merë përgjegjësitë për pushimëri me angazhimet e koordinuara edhe të Washingtonit edhe të Bashkimit Evropian dhe të përgjigjet natyrës sfidave që dalin edhe në OKB. Kosovo will be ready to take upon its responsibilities also in coordination with Brussels and Washington and also with the developments in the UN. Thank you. Thank you. The microphones are open. Please. Everybody should introduce themselves first, obviously. Mark Schneider, International Crisis Group. Mr. Prime Minister, thank you very much for the presentation. You started by stating that some 90% of the Ahtisaari plan had been implemented. Could you sort of describe for us the remaining 10% from your perspective? And in that regard, I'm wondering, you didn't mention very much, in fact, I don't think at all, about the status of churches within Kosovo and whether in the discussions to come you might have some new and novel ideas about how to respond to some of the concerns. Mm-hmm. And third, the question of any possible ideas on discussing, without affecting the independence and territorial integrity of Kosovo, autonomy in the north. Ju e dini që dokumenti i presidentit Ahtisaari përfshin edhe çështjen e monumenteve kulturo-historike. As you know, the Ahtisaari proposals, the Ahtisaari document includes also the issue of related to the historical buildings and kuptimin, heritage. Në kuptimin më afirmativ të mundshëm. And that in the most affirmative manner. Tani me këto monumente nuk ruhen nga këfori, por shumica prej tyre për shkak se është krijuar një ambient i sigurisë plot nga autoritetet lokale. As you may know, these historical religious monuments are mostly now being guarded by local institutions and not by KFOR as it used to be because of the safe and secure environment that has been created. Ndërsa aty se ku ka mbetur pa u implementuar dokumenti presidentit Ahtisaari është veriu i Mitrovicës. And the remaining 10% that you're referring to, where the Ahtisaari proposal hasn't been implemented yet, is the north of Mitrovica, north of Kosovo. Dhe këtu nuk mund të krenohemi asë institucionet Kosovës e asë ato prezente në Kosovë, qoftë ULEX-i, qoftë ICO, apo mekanizmat tjerë relevant ndërkombëtar. And in this, we cannot take pride as institutions of Kosovo, but also as international mechanisms, including ULEX, ICO, and the others. Por nuk mund të them që s'kemi qenë të penguar nga Beogradi. But I cannot say that we didn't have obstacles by Belgrade. Por nuk mund të them që edhe komuniteti ndërkombëtar s'ka qenë shumë i butë në raport me Beogradin. I cannot say either that the international community hasn't been soft with regards to, in relation to Belgrade for this. Por tani kemi plan. But now we have a plan. Për verën e ligjshmërisë. For implementing rule of law. Organizimin e zgjedhjeve të lira në tri komunat e veriut të Mitrovicës. For organizing free fair elections in three northern municipalities. Formimin e komunës së re. For the establishment of the new Mitrovica North municipality. Dhe investime socioekonomike. And for new socioeconomic investments. Nëse në 10 vitet e kaluara nuk ishte investuar asgjë nga institucionet e Republikës së Kosovës në veritë e Mitrovicës, qeveria e qeveriut ka investuar 12 milion euro në infrastrukturë dhe projekte të tjera. If in the last 10 years there have been no investments in that part of Kosovo by the institutions of Kosovo, my government has invested 12 million euros in the infrastructure in the north. Që në interesin e gjithë qytetarëve. And this is in the interest of all of its citizens. Ditë më parë kemi hapur zyrën e qeverisë së Republikës së Kosovës që shërbet gjithë qytetarëve të Kosovës, edhe serbëve dhe shqiptarëve të tjerëve. A few days ago we've opened a governmental office that is meant to serve all the citizens, Albanian Serbs and the others. Ndërsa në të njëjtën kohë jemi duke punuar për hapjen e gjykatës në veri dhe do të ndodhë shpejt. And at the same time we're working with regards to reopening the district court in Mitrovica North and that will happen soon. Por e them përsëri,
Beograde është duke I kërcënuar gjyqtarët. But I say it again, Belgrade, official Belgrade is threatening the Kosovo Serb judges. Sa për këtë pyetje suaj të fundit, with regards to your last question, Kosova është shteti I pavarur dhe sovran. Kosovo is an independent and sovereign state. Të drejtat e serbëve dhe të tjerëve janë të garantuara në mënyrë më afirmative të mundshme me dokumentin e presidentit Ahtisaari. The rights of the Serbian community and other communities are guaranteed in the most affirmative manner by the constitution and the Ahtisaari document. Prandaj janë të papranueshme çdo ide për autonomi, shtet mbrenda shtetit. Therefore, ndarje, therefore any idea about autonomies, a state within a state, or partition are unacceptable. And territorial exchange is included there too. Thank you. Please. Mr. Prime Minister, sorry, my name is Valerie Kirkpatrick. I'm from Human Rights Watch. And thank you for your remarks. If you could talk directly into the microphone. Sure. Is that better? Yeah. As you know, ULEX is investigating alleged crimes of the Kosovo Liberation Army in the territory of Albania in 1999, leading to some arrests. What's your view of EU investigations outside of Kosovo? Do you think the Albanian authorities should cooperate? Thank you. Ne jemi shumë të vendosur në luftimin e gjitha dukurive negative. Absolutely determined in fighting all negative phenomena. Kosova ka qenë shembull në rajon për bashkëpunim me tribunalin e Hagës. Kosovo has been the best example in the region with regards to the cooperation with the ICTY, the Hague Tribunal. Spektaklet që ka dashur t'i prezantoj Beogradi për investigimet në veritë të Shqipërisë janë të dështuara dhe kjo është prezantuar edhe në BBC. The spectacles that Belgrade try to make with ideas of investigations in the north of Albania have failed, and this was proved also by the BBC. Institucionet e Kosovës do t'i përgjigjen gjitha sfidave që kanë përpara. Kosovo institutions will meet all the challenges that they have ahead. Dhe kjo është e njohur botërisht. And this is very well known throughout the world. Catherine Pyatch, I'm with the National Democratic Institute, and I'd like to thank you for your remarks, obviously. I also want to ask a question about the 2011 census, which is scheduled in both Kosovo and Serbia. And assuming that Kosovo's territorial integrity remains intact, I'm wondering what your government is planning in order to promote and administer the census in communities that may not be as willing to cooperate, that may not want to self-identify, or that may be distrustful of government or will simply be resistant, obviously in the north, but also in Roma and Ashkali and other communities. Oh, and as a quick follow-on, I wonder if there's any assistance that the international community or that Kosovar civil society could provide. Regjistrimi popullsisë do të ndodhë vitin e ardhshëm. Census will happen next year. Serbia do të ketë regjistrimin e vet, Kosova të vetin, por edhe shumica vendeve të rajonit. Kosovo will undergo its own census, Serbia will undergo its own, and most of the other countries in the region will do the same. Kam besim të plotë se do të kemi sukses. I'm very confident that we will be successful. Duke respektuar të drejtën e njerëzve dhe për dy shtetësi. Also with by respecting the constitutional right of the people in double citizenship. Gjitha përgatitjet janë duke u kryer me sukses. All preparations are being fulfilled completed successfully. Edhe teknike, edhe profesionale, gjithë janë të harmonizuara me mekanizmat ndërkombëtar në Kosovë sipas standardeve më të larta ndërkombëtare evropiane. Technical and professional preparations are being conducted and they are in accordance with the highest European and international standards. Do thot nuk shëndo një problem këtë drejtim. Therefore, I don't foresee any problems in this regard. Me gjithë se do jetë regjistrimi parë në Republikën e Kosovës, apo në Kosovë pas 30 vitesh. Although it will be the first proper census in Kosovo, in the Republic of Kosovo, after 30 years. Kështu që kam besim plot se do të kemi sukses të mirë.
but I'm confident that we will have we will be successful. With regards to territorial integrity, I will not add anything to what I've just said. Integriteti territorial është i paprekshëm, i pacenueshëm, është i njohur ndërkombëtarisht. Their territorial integrity is inalienable and also is internationally recognized. Thank you. Please. Thank you, Mr. Prime Minister. Ben Birnbaum, Washington Times. I want to ask you about something that you were quoted as saying in a Serbian newspaper a few weeks ago. You said, we are ready to recognize Serbia as a state, so we are one step ahead. But I know that even in Belgrade, they know that Kosovo is an independent and sovereign state. I got informal confirmation that Belgrade would one day recognize Kosovo. And you added that this had come from high-ranking officials in Belgrade. The Serbs, in response to this report, essentially called you a liar. So I'm asking you here today if you would elaborate at all on these comments. What did you mean by one day, and how many officials told you this? Zgjidhja më e mirë është njohja reciproke do të përmbyllë të gjitha çështjet e hapura në rajon. Para se gjithash me Serbisë dhe Kosovës, por edhe do të garantonte stabilitet dhe paqe në rajon. The best solution will be a mutual recognition, which would be the best not just for Kosovo and Serbia, but the whole region, because it would immediately guarantee peace and stability. I have emphasized that in this direction, Kosovo has taken a step forward. And I re-emphasize that Pristina, Kosovo, is ready to recognize the Republic of Serbia. But I also know that in Belgrade there are opinions related to recognizing Kosovo. And that goes up to the highest officials of the state. Okay, ata bën politikë marketingu ditor. Of course, okay, they do their own daily political marketing. Por, Beogradi ka kusht për të njohur Republikën e Kosovës, për të integruar në NATO dhe Bashkim Evropian. But recognition of Kosovo is a condition for Serbia to be integrated in EU and NATO. Dhe kjo është zgjidhja vetme për ta. And this is the only solution for them. Por dhe për gjithë zhvillimet në rajon. But also for the developments in the region. Beogradi duhet definitivisht të largohet nga mbajtja penge shumë proceseve në rajon, apo nga sjellja negative e tyre në raport me vendet e rajonit. Belgrade should resign from keeping hostage many processes in the region. Beogradi ende nuk ka luajtur një rol pozitiv në asnjë vend të rajonit, në bashkëpunim. Sadly, Belgrade hasn't played a positive role with regards to cooperation with any country in the region. Prandaj shumë unë besoj plotësisht se edhe Beogradi do ta njeh Republikën e Kosovës. Therefore, I strongly believe that, that they will recognize the Republic of Kosovo too. Kjo nuk do të ndodhë brenda ditësh. And this will not happen in a time frame of days. Por këtë vendim të Beogradit do ta jetojmë. But we will live to see this decision of Belgrade. Just remember, the Prime Minister is a young man. I'm my name is Susan Strawn. I had a follow-up to your plan for the North, and you mentioned three things: rule of law, economic investment, and elections. And I wanted to ask, what do you see as the single biggest barrier to integrating the North? In the rule, Daniel, u kam moshën që kam. Dear Daniel, I have the age that I have. Listen to me, jemi shumë krenar. And we're proud of that. Por. But. Edhe kur kemi filluar betejën për me largu Serbinë nga Kosova, është menduar që do të kërkohet kohë gjatë. But even when we started the fight against Serbia to get them out of Kosovo, most of the people thought that it will take a very long time.
apo kanë menduar se është një ide e paimagjinueshme për tu realizuar. Or some thought that it was unimaginable to actually fulfill that. Është u arrit më shpesh se ç'është menduar. But we achieved that faster than anyone thought. Edhe sa përket procesit të pavarësisë së Kosovës, është menduar se është një proces i gjatë. Also with regards to the declaring and Kosovo an independent state, most of the people thought that it will be a very long process. Është arritur ndoshta në një periudhë megjithëse vonuar, por më shpejt se sa që kanë pritur shumë edhe pesimist. Although I consider it delayed, it was achieved faster than some of the pessimists thought. Por ne jetuam së bashku. But we lived through it together. Ne kam besim të plotë edhe njëri në e Republikës së Kosovës nga shteti serbis do të jetojmë së bashku. Therefore, I also think that we will all live it together to see the recognition of Kosovo as a state from Serbia. For the new relations. And I hope you're right. Thank you. And the question, sorry. Bariera kryesore është eliminimi I kontrabandës. Well, the main barriers that we face in the north are the smuggling. We need to eliminate the smuggling, the contraband. Ekstremistët dhe radikalët të ballafaqohen me ligjin. Having the illegal, radical and extremist structures face the rule of law. Pra, sfida kryesore është sundimi I ligjit. Therefore, I could say that the biggest challenge for the north is the rule of law. Nëse ne do të kemi sukses në verjen e ligjshmërisë, Edhe në atë pjesë të territorit të Republikës së Kosovës do të kemi edhe rend demokratik dhe do të zgjidhet çështja. If we are successful to establish the rule of law also in that part of our territory, then we will have a democratic order and that would be the solution. Sfida tjetër që mendoj që duhet të ketë qartësi është që edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Washingtoni duhet të jenë shumë të qarta në raport me Beogradin. Që të mos sidhet mënyrë destruktive në raport me Kosovën. The other challenge where I think we need to have clarity also from the international partners including Washington is and EU is that they need to make sure that they need to make it sure to Belgrade that they cannot continue to behave in a very destructive manner towards Kosovo. Beogradi nuk mund të sillet në një shumë korrekte dhe shumë propërndimor në raport me EU-n dhe Bashkimin Evropian dhe në raport me Kosovën shumë keq. It doesn't make sense for Belgrade to behave in a very correct and constructive way towards the European Union and United States and to behave, let's say, very badly with regards to Kosovo. Beogradi nuk mund burrat për asgjë derisa ka mladiçi në qendër Beogradit. And Belgrade cannot be proud of anything until it has Ratko Mladic in the center of Belgrade. Në anën tjetër, çdo ditë pretendojmë se nuk integritetin e Kosovës. And on the other hand, every day it pretends and wants to violate the integrity, territorial integrity of Kosovo. Next. Please. Thank you. I'm Rilin Datifio, research intern at the Center for Strategic International Studies. It's an honor to have you here today, Mr. Prime Minister. I had a question on the missing persons that you mentioned is a necessary talking point in the technical talks with Serbia. It seems that Serbia has mastered its approach in using, or better say, abusing the war crimes and mass graves to gain political points. And we have the recent case of the discovery of the mass grave in Raška, where the bodies of more than 400 Albanians are believed to have been buried there. And it seems that shortly before an international decision or some kind of big decision, Serbia is able to arrest a war criminal or discover other mass graves. And my question is, how do we ensure that this issue is not politicized and used to gain political points? And what is the government of Kosovo doing to accelerate this process? Thanks. Kjo çështje është humane dhe mendoj që nuk duhet të politizohet. Ne kemi obligim të dy vendet të punojmë. This is an issue human in nature and we should not politicize it. It's for both countries to work on it. Nuk e përjashtoj mundësi nga Beogradi një sjellje të tillë. Of course, I do not exclude the option of Belgrade behaving in that manner. Sepse ka ndodhur në 10 vitet e kaluara. Because it has happened in the past 10 years.
Ata arrestimet e kriminalëve të luftës i kanë paraqitur si sukses, ata kanë përgjegjësi. They have portrayed the arrests of war criminals as successes, and that's not the success, that's the responsibility. Por secili duhet sot të parashtrojë pyetjen për Beogradin dhe Ratko Mladićin. But I think that today everyone should ask the question about Belgrade and Ratko Mladić. Edhe sjelljen e tyre destruktive në raport me Kosovën. But also their destructive behavior towards Kosovo. Sjellja e Beogradit në raport me Kosovën duhet të jetë standard dhe jo veprim i pavarur i tyre apo autonom. The behavior of Belgrade towards Kosovo should be based on standards and not based on their own autonomous will. Dhe ky standard duhet vlerësohet edhe prej Bashkimit Evropian edhe prej SHBA-ve. And this standard should be valued by European Union and United States. Sot gjitha vendet e rajonit janë të pavarura, sovrane, kanë identitetin e vet shtetëror. Today all the countries in the region are independent and sovereign and they have their own state identity. Serbia është një nga shtetet e rajonit. Serbia is qendra e rajonit. It's just one of the states in the region, it's not the center of the region. Let me press you, Mr. Prime Minister. Has the government of the Republic of Kosovo done everything it can to identify missing persons and to convey the relevant information to Belgrade? And have you done everything you can to investigate allegations of abuse during the war? Ne jemi duke institucionet e Kosovës janë duke bashkunuar shumë ngushtë me autoritetet ndërkombëtare e ULEKS-it në këtë drejtim. The institutions of Kosovo are cooperating very closely with the international authorities and with the ULEX mission, first and foremost. In the past, we've worked as institutions jointly with UNMIC. And therefore, the institutions of Kosovo have been and will be an example. And we have no dilemmas in this regard. Do të punojmë maksimalisht, do të jemi shumë përgjithshëm. Dhe nuk do ta politizojmë këtë proces. We will work the best we can and we will be very responsible and we will not politicize this process. Por dhe nuk do të lejojmë që Beogradi të fitojë poena politike në këtë drejtim. But we will not also allow that Belgrade gains political points out of these issues. Nëse zbulohet një varrezë masive në Rashk, nuk mund të pajtohemi që është suksesi Beogradit. Ajo krim që ka bërë Beogradi në Kosovë. If they find a mass grave in Roshka, that should not be portrayed as a success for Belgrade. That is a crime that Belgrade has committed in Kosovo. And ka varreza masive në Serbi të pazbuluara apo të fshehura. And there are still hidden mass graves throughout Serbia with the bodies of Kosovars. Beogradi ka kryer gjenocid në Kosovë. Belgrade has committed genocide in Kosovo. Please. Për shembull, a do ishte ky qëndrim fleksibël, a do ndryshonte nëse do ekzistonte një situatë e tillë? Do you want to do it yourself into English or you want? Well, either way works. Why don't you do it yourself? Well, first of all, I'd like to thank you for taking the time to meet with us today. My question, without wanting to be repetitive regarding the territorial integrity of Kosovo, is in relation to your stance in relation to the territorial integrity of Kosovo. And more concretely, my question is whether your stance is flexible or whether it would change if this would threaten in any way participation in international organizations such as NATO or the EU. Could you tell us who you are as well? Yes, of course. My name is Blerina Luzaj, and I'm with the Open Source Center. Kosova ka integritetin e vet territorial, si është shtetë sovran dhe i pavarur. As a sovereign state, Kosovo has its own territorial integrity. Me këtë territor do të integrohet në NATO dhe Bashkim Evropian. And I can say that with this territory, it will be integrated in NATO and European Union. Me asni shmim dhe nasni rëthon, nuk do të ketë asni loj fleksibiliteti në idejnë e rrezikshme të Beogradit për ndarjen e Kosovës. At no cost and under no circumstances will there be any flexibility
with regards to the idea of Belgrade for the partition of Kosovo. Mendim tepër mirë që këtë konfidencë mbështetëse kanë plot edhe në Washington edhe në Bashkimin Evropian. And I feel very good that I have confidence because I get support, full support in this issue from Washington and Brussels. Por falenderoj të gjitha vendet e rajonit që po mbështesin në këtë qendrim. But I also want to thank all the other countries in the region that are supporting me in this stance. Edhe Maqedonia, edhe Shqipëria, edhe Malizi, Macedonia, Albania and Montenegro included. Por ideja e keqe e Beogradit është rrezik për gjithë rajonin. But this bad idea of Belgrade is dangerous for the whole region. Duke filluar nga Bosnia Hercegovina, nga Republika Srpska. Starting from Bosnia and Herzegovina, the Republic of Serbia. Për zbritur të poshtë në gjitha vendet e rajonit. And going further down, including all countries in the region. Sepse secili vend në rajon e ka nga një Mitrovicë. Because every country in the region has its own Mitrovica city. Vlatka Lande, Georgetown University. A few days ago, the Guardian newspaper reminded us that there is still a community of several hundred Roma. Can you hear me? Yes. Yeah. A little louder would be better, though. A few days ago, the Guardian newspaper reminded us of a forgotten community of several hundred internally displaced Roma who have been living for the past 11 years at a foot of a lead mountain of lead waste next to the Debrecen mine. The UN has shamefully abandoned these people, but is your government willing to protect their health and safety, and what specifically are you willing to do for them? Thank you. Ne kemi filluar ndërtimin e shtëpive për ta në Mitrovica dhe vetë komonë inaugurimin e shtëpive të tyre. We have started the building of new houses for these people, and I was personally present in the inauguration of the works. Në investimet përbashkëta të Qeverisë Kosovëse dhe amerikane. These are joint investments of the government of Kosovo and the United States government and other international partners. Prandaj kemi përpjekje të përbashkëta. Therefore our commitments are joint. Në të njëjtën kohë ndiem tepër mirë që të gjitha komunitetet e Republikës së Kosovës, duke përfshirë edhe Roma dhe Ashkali, janë pjesë e parlamentit Kosovës e institucionet të Kosovës. But I would like to mention that I feel very good and proud that all the communities, including the Roma and Ashkali communities, are represented by their elected representatives in the Kosovo Assembly and institutions. Dhe nuk besoj në asnjë vend të rajonit që ka një përfshirje më afirmative në institucionet e vendit sesa Kosova sa për këtë minoritar. And there is not one country in the region that has a bigger representation of the minorities in the government and in the institutions compared to Kosovo. And we will continue in this manner. Thank you. Is there a time frame when these people will be rescued from the location where they're living? You mentioned that housing is being constructed. The government is fulfilling all of its obligations. And we will continue implementing the agenda. It is continuing with a full intensity the works this year. And we expect it to be concluded in a short time period. Well, Mr. Prime Minister, I think we need to thank you not only for the contents of your address, but for the dignified and calm approach you take to the issues in the Balkans. Yours is a welcome addition to the voices we hear, and we hope very much that your optimism will be fulfilled soon. Your speech is outside in English for everybody to pick up a copy, and we thank you very much. Next year in our new building with a bigger hall.